Ngjarje rëndë në Greqi, shqiptari përdhunon vajzën e mitur. Një ngjarje rënd ka ndodhur në qytetin e Vjes ku një 30 vjeçar shqiptar ka përdhunuar një të mitur 13 vjeç. Mediat greke shkruajnë se 30 vjeçari e kishte kontaktuar nëpërmjet rrjeteve sociale të miturën dhe e kishte bindur për të dalë në takim ku më pas ka abuzuar ndaj saj seksualisht. Ngjarja u zbulua nga një pritë afër me të miturës i cili pa mesazhet që kjo e fundit kishte në telefon me shqiptarin dhe më njëherë kishte bërë denoncimin në polici. Policia greke është në kërkim të 30 vjeçarit por nuk ka mundur ta lokalizoj si pas medjave greke, autori mund të ketë ndëruar vendbanim, apo edhe të ketë ikur në Shqipëri për të mburgjur më të ti.